nderuar antar të kryesisë së veteranëve, të nderuar të ftuar, mirë se keni ardhur në këtë aktivitet festiv me rastin e festave të nëntorit. Ky koncert organizohet në nderim të festave kombëtare të 28 e 29 nëntorit nga prefektura Durrës në bashkëpunim me shkollën artistike Jan Kukuzeli dhe qendrën kulturore Aleksandr Mojsiu. Të nderuar veteran, pjesëtar të familje dëshmore, përfaqësues të pushtetit vendor. Të nderuar miq, qytetar të Durrës. Jemi në muajin nëntor, muajin e festave kombëtare. Të gjithë bashkë, institucionet në nivel qendror dhe vendor, për gjatë gjithë vitit, i cili është sisuar dhe si viti Skënderbeut, jemi menduar që të përkujtojmë ngjarjet të shënuara që kanë patur të bëjnë me figurën, përpjekjet dhe luftën e heroit ton kombëtar Skënderbeut dhe të popullit shqiptar në përmbajtjen ndaj perandorisë osmane në zjerimin e territorit sa në vitet shqiptare më gjerë. Adhetari i shuar Ali Podgorica, që ishte njëkohësisht dhe kryetari i bashkisë së këtij qyteti, ngriti flamurin dhe shpalli pamarsinë e qytetit. Respekt dhe mirënjohje për të gjithë figurat e ndritura dhe popullin e Durrësit. Përkujtojmë dhe dy nga datat më të rëndësishme të kombit shqiptar: 28 nëntori 1912, ditën e pavarësisë, dhe 29 nëntori 1944, ditën e shkrimit të Adhellit. Kjo datë përmbledh madhështinë e popullit shqiptar e konkretizuar me ngritjen e flamurit kuqezi në Vlorë dhe nga ky diplomat trim dhe i mençur në momente tepër delikate për ekzistencën e kombit shqiptar dhe historinë e tij. Akti historik i Vlorës kërkonte të ndalonte dorën e fuqive të mëdha që tentuan të coptonin truallin e shqiptarëve, edhe pse kthetrat e përlyera të armive të kombit shqiptar arritën ato vite të shkëputin nga harta e Shqipërisë, Kosovën martire. Shkrimi i Shqipërisë erdhi si fruti një lufte e sakrifikave të bive më të mirë të popullit shqiptar,